Mi po kjo nuk krijohet një partije politike. Kjo nuk krijohet një partije politike që është një alternativa. Ato s'kan asë alternativa s'gjo, që do të vinë pushtet. Kjo nuk krijohet një seriositeti i elitar që themi në intelektual. Kjo fjala elitar, intelektual. To janë palaçët më të mëdha pikërisht. Sepse ne kemi vazhdimësinë e kulturës politike, kulturore të regjimit komunist, që janë ato që kontrollojnë median edhe politikën, jemi këtë gjendje. Sepse ato nuk kanë zemër dhe nuk kanë fort domafaqohen me realitetin e vetë se kanë kompleks. Edhe një gjotë tjetër më përshtypje, media... Edhe një gjotë, ajo e Blinkenit, ajo ishe caktu për para të kimin Gjermani. Kënë Gjermani vjetë dhe të regon që ka interes Shqipria dhe opozita dalin këto, këto që do të shkojnë me ho, se që ishe një që bërtiste ke rruga shpresës, Allahu i këberë për bëjnë një lutje. Aha, po, aji hoxha, si bëqim hoxha ishte aji, po... Se bëgjim hoxhe, hoxhet kanë qenë gjithë Shqipësa djathi dhe u bonë mas nej hoxhë, dhilsin kanarë këtë djathi. Kotë komunizmin. A lene të shqipa, dhe këtë e qitë faqe, Sali Berisha dhe do të vipë pushtet me lutjet e hoxhës. A kuptonë në qarë gjëndje është, prandaj Edi Rama bo palmë, se Edi Rama ka gjunofët e veta, po prandaj bo palmë, kush nuk bo palmë e këto. Êshtë një stoj si të lush në kampionat, lush kampionat, luj reali me hasin. Po me lujt 4.000 herë e ref reali hasin. Hasin veç dhe gjuj me shqilbaj me topa balte,